kërkoni për cilësi shërbim apo oferta? Tek ne do I gjeni të gjitha. Këtë fund vit sjellim oferta speciale. Kadaif nga 550 lek vetëm 500 lek. Pet të hapura nga 195 lek vetëm 165 lek. Kokoshar nga 385 lek vetëm 299 lek. Djath kaçkaval lope nga 750 lek vetëm 680 lek. Djath I bardh nga 440 lek vetëm 390 lek. Gjalp me kilogram nga 360 lek vetëm 299 lek. Miell farina 2+1 nga 290 lek vetëm 225 lek. Pasticeri Lika, baklava e shtëpis vetëm 2350 lek. Pasticeri Lika, paketimi mix vetëm 950 lek. Vaj Ikson 1 litër nga 180 lek vetëm 160 lek. Patate nga 65 lek kilogram vetëm 59 lek kilogrami. Mandarina vetëm 49 lek kilogrami. Banane vetëm 145 lek kilogrami. Buk tosti Alta nga 270 lek vetëm 190 lek. Mama's Cake nga 230 lek vetëm 205 lek. Kantina Beiko Merlot nga 550 lek vetëm 500 lek. Ariel Alpine nga 1450 lek vetëm 1250 lek. Ariel Professional nga 2900 lek vetëm 2690 lek. Po dhurata? Sigurisht që po. Këtë fund vit Alfa vjen me një shortest special. Do të ketë 50 fitues, nga të cilët do të jepen dhuratë 5 shtrydhëse frutash profesionale, 5 furra me avull dhe 40 kupona me vlerë 5000 lek blerje. Nxitoni të përfitoni këto oferta, pasi janë të vlefshme deri në 10 janar 2021. Supermarket Alfa ju uron gëzuar festat.